sa pyetje, cilat më mirë se sa me njëri që vjen nga ato zona, nuk mundi në ngrija me dikë tjetër këtu, në nga ne. E para mund të cilësojmë këtë si një aventurë politike të Gruevskit dhe të në klanit e ti në Shkupë. Qëfar ishte njarja e Bumonovës? Pse duhe një njarja tilë Gruevskit dhe pse pikërisht në Bumonovë? Qëfar pritë tjetë Bumonova por dhe jo vetë? Mas në këtyre njarë. Dhe të ke fundit të qëfar pëndohë realisht në Makedonin tjetër, atë që pak e shofën, po që ndodhet atje, në herë në Pragë të një shpërtimi, herë në Pragë të një gjitje artificiale, herë në Pragë të asaj që quhet në Makedonia multietnike. Unë i themi mbrëma, Bekim Adilit të vjen nga Tetova, është gazetar, analist, njëri shoqërisë civile, profesor si Aleancës Kujqezi, sekretari Aleancës Kujqezi në Bekim Mbrëma dhe Kërse Bashkuar. Të e dhe të pyes një, fillimisht, a më flasim për një skenar të gatuar, fillimisht në kokë në Gruevskit dhe më pas në Shkup dhe që ati u implementuar në Bumonovë dhe nëse po, pse i duhej në Gruevskit dhe në këtë moment? I duhej për faktin për të amortizuar një që i kompozitën në Makedonase, cila ndori pak ditë më pare, cila pritë të dalë, apo ka të qka që ne nuk e dimë për ma është të ndërë? Atërë, në gjerë që fëmderoj për apsidat që Gjelioni sërish, për të trajtuar problemet e tjeshme, dhe me sa duke të shtera e tretë në ndë njarë ku 6 mujon, që neve po diskutojmë në këto studio, dhe kjo plenë, për të parë se sa shpet participojnë në sa e një gjarje të mrenda ati shtetit të paralajmëruar a herë edhe të pritura. Për para se ti jatë një përgjigje pyetjes të cilën një me shumë të drejtë e ngrini, më lejo, së veqo që ju të bëjnë një loj të retrospektive për të arë për të të këtë pyetje një loj. Ajo për cilën është përbanë në Makedonia, prej është përparje se ishë Jugoslavijës që kur ajo është pallim vetësin në vitet 90-a, deri në ditët e sot që me thuaj se të gjithë politikën, skenaret e zjatjes të jetë gjatësis të pushtete, atje e për kurisë të shqiptarëve. Pra viktima ka qenë gjithmonë shqiptari për të zjatur jetën e ti në pushtet cili do qoftë nga dy forcat politike makedonase. Kjo ka ndodhë qenë nga vitet 90-a për të opinionin e atjeshme një shumë të njojtë pra për këtu më pak vrasje disa fëmive në Shkupë për qështje informaliteti këtu përse shqitin cingarë për sigurur jetën e tyre, vrasje një tryu tjetër në hapje në prakt hapje së Universitetit Tetovës, arestimi i më vëshëm i kryetarit bashkisa për komunës i gostivarit i cilin ngriti flamurin simbolin tonë komentarë në komunë. Më pas vrasja tinsare e një nga veprimtarve të shtjuar në Kërçovë, cili nuk i bindesht e pushtetit atërshëm, njarën të ladorishtës një shtetërëthim që i dodi në strukë ati fshati, ishin njarën të cilat të rodhën njëra pas tjetërës. Dhe të gjitha këto ndodhën në një moment kur ishë Jugoslavia ishte në flakë. Dhe realisht situashtë në këtë kohë kishim një ndarje etnike. Pra, mund të them që përplasja ishte nga të etnike. Pra, ndaj dhe revolucioni, apo lufta vitit 2001 pati një mbështetje mbarë populore. Por që të ndodhë një potë njëtët skenarë, pas marveshjes orit, të cilën unë e konsiderojmë, se është realisht një burim tjetër i riciklimit të krizave. Jo për faktin vetëm se nuk implementohet, por se realisht nuk plotëson kërkesat realit shqiptarve për tjerë barabart mrenda ati shteti. Dhe e kënja maj madhe është se dhe vullneti, apo premtimi dhe firma që është edhe në dokumentin e orit, ka një munges vullneti si nga klasa politike Makedonase, në rastin konkret nga VMRO-ja, po ashtu realisht edhe nga përfaqësuesit shqiptarë, cilët nuk kanë qenë të detë me sa duket për të mbajtur premtim ndaj elektoratit, por në veçanti ndaj faktorit ndërkombëtar. Pra, neve kemi një klasë politike, do të them, gati të papërgjegjshme për t'i implementuar atë marrëveshje të orit si mungesë e vullnetit. Marrëveshje cila realisht do të sillte një situatë krejt tjetër, më relaksuese, brenda marrëdhënieve ndër etnike,
dhe do përshpejtonte antarësimin e Maqedonisë drejt asaj që quhet Europë apo strukturat euroatlantike. Jo, mirë, jo, një minutë. Pas kësaj hyrje shtenuese që ju e bëtë, më insistoj tek pyetja, a ishte ky një skenar i kryeministrit Gruevski, dhe pse i duhej, nëse ishte një skenar, pse i duhej një skenar kaq kushtueshëm për të? Ja, ishte një moment, po, se përse mund t'i duhej dhe t'i vlente Gruevskit nëse është një skenar i atij. Dhe të gjitha lutimet, të gjitha analiza, për kaq informacion sa kemi, për faktin se ka dilema realisht, ende nuk dihet se kush janë ato 12 vetë të vrarë, nuk dilema vazhdon në faktin se informacionet kanë ekzistuar të deklaroj gjithë dhe kryetari i shtetit, por dhe kryeministri i atjeshëm, se kanë pas informacionet dhe kanë lajmëruar dhe paralajmëruar, skenaret të tilla i kanë informuar dhe qendrat në Bashkimin Evropian, por edhe më larg se kanë ambasadat më kryesore brenda vendit, do të thotë se informacionet i kanë patur rreth lëvizjeve të këtyre grupeve. Atëherë vjen pyetja e logjikshme, pse duhet të pritet ky moment që të sulmohet, domethënë, ky grup i hapatosur brenda një lagje të panuar me njerëz civil. Si u fut i gjithë ky armatim? Ku janë në këtë rast shërbimet për ta informuar ndërhyrjen e më shpejtë dhe mos kemi një ndërhyrje të tipit të cilin e kemi parë në ishë Jugoslavinë në Vukovar, ose në qovë se mund të gjohë mrenda Europës, dhe sot përveç, do me thënë, ndërhyrjeve të cilat përnë me autoblinda dhe me armatim të fuqishëm në Palestinë, në Europë nësë një vend tjetër nuk ka ndodhë përveçin Maqedoninë, dhe kjo është e patolerushme, që të sulmosh në një lagje, në një vend banim, ku logaritë të cenori i njërësve është rreth 20.000, për të jo vetëm për shkatëror pronat, por për të terrorizuar dhe për të dramatizuar fëmijët, njerëzit, pleqë, dhe ajo që është me keqja, do me dhe për të boshatisër të lojtë vendë balimesh. Pra pse u lejuë këtë videri aty, si nuk patë mundësi për të parandaluar të lojtë grupi i cili futi kaqë shumë armatim brenda i qyteti, dhe pse një moment i këtil, kur tani më kishim lëvizje kërit një natyre tjetër. Në Maqedoni, pësir djedhoj e përgjimeve, apo të bombave në Zaevi, të liderit të opozitës Maqedonase, të cilët dëshmonin qartë se bëhet fjalë për një qeveri e cila është kriminalizuar, si në aspekt ekonomik, në shefjen e vrasjeve, në tentativa të me thënë të natyrave tjera, të cilët kanë qenë organizative, nga kreu i kupove sa saj qeverije për të okupuar gjithë shka që ishte brenda këti shteti. Të gjitha këto dojë dëshmish, në veçanti vrasja një të riu Maqedonës e cila doli në sipërfaqe, më në fund do me thënë nëzoni dhe shumë qytetarë cilët protestuar për para qeverisë dhe ditët në vazhdim për para parlamentit, protestat cilët fillon të zgjerojnë dhe në qytetet tjera. Për të tërhequr vëmendjen e kësaj situate, mendoj që u pritë këj moment për të ndërhyrë diku që të situash paralizohet ose të defokusizohet e gjithë vëmendja e cila ishte përqendruar tek një lloj lëvizje, tek një lloj fryme e re e cila po frynte Maqedoninë. Dhe përse e them këtë? Këtë e them për dy arsye, zoti Xhoxhi. Në qoftë se deri dje neve kemi menduar që shqiptarët janë pjesa të cilët shikohen do me zëmë të ardhmen e tyre në strukturat euroatlantike, kemi menduar që pjesa tjetër e politikës maqedonase është më shumë e orientuar nga linja. Në këtë rast kishim një situatë krejt tjetër. Opozita maqedonase deklaronte që neve kemi nevojë për një orientim euroatlantik. Dhe kjo ndodhte për herë të parë. Për herë të parë opozita maqedonase dilte me teza, sidomos një ditë përpara, ishte një ftesë publike, e cila ishte gatithuese premtuese, për faktin se bëhte fjalë për një ftesë e cila i bëhte opinionit, subjekteve politike, personaliteteve, jetës civile, për të krijuar një koalicion bipartiak për një Maqedoni, e theksoj, për një Maqedoni qytetare dhe europiane, demokratike. Do të thotë se shfokusohemi nga nocioni i ndërtimit të shtetit mbi kombin, mbi marginalizimin e komunitetëve
kënë të sinqerë, për të parë, filluon dhe me thënë për të parë, me shumë, do të shatë simpati, për faktin se i kontrolon edhe sot rrjetet sociale, që e përgjeni të lojë iniciative dhe që ishën nga që një pjesë e madhe do shta për të bashkanit në protestat e datë 7 maj, kësa protestet madhe. Dhe e që ishte ma e pritshme nga këto momente, ishte fakti se lideri opozitës ishte deklaruar që mbrenda kësa jave do të shpante edhe dy bombat, më dhatë qëndimeve, e cila njëra kishte të bërte me një lojë marveshtje, të cilën pretendohet që ka bërë Gruevski me Greki për çështjen e emrit, ale tjetra ishte me rastin Monstra, pa si një situatë e sajuar dhe ku njerëzit që ndrojnë në burgje të pafashma, së shtu si qdo vire të nga. Sa, stopo, zoni Adili, që të rëpak të këtë grupi armatosur nëse kemi informacion, pëtja, qëfarë, me ajsa dim, qëfarë përfajson këtë grupi armatosur shëtitës në Maqedoni? A përfajson e i kauzat të vërteta, apo interesat të dyshim të financiare dhe psik dhe spekulime në patriotike? Në këto momente, do të ishte situash e gabushme në qofë se ne do të etiketohem për t'i klasifikuar të njëra po tjetra A. Ajo që unë duhet të them, dhe që mendoj se është edhe një mendim i pjesës dëbuse të qytetarëve të atjeshëm, është se këj moment nuk ishte situash koha për një revolucion të dytë. Për faktin se shqiptarët, nga kjo përplasje, tani më do të thosha, në mes bloku të Maqedonës, ku emërtimi i përbashkët, treguesi i së keqes, u identifiku se ishte qeveria e këtij shteti, nga opozita, nga qytetarët e Maqedonës dhe nga shqiptarët, është një dëshmi, do ta thosha, e cila mendoj se nuk na shkon në favorin tonë në këtë rast për të ngritur një lloj revolucioni të dytë. Arsyeja e cila pse këto njerëz, ky grupi armatosur, kanë kapur armët, mund të jenë të arsyeve dhe të fakteve të ndryshme. Por, këtu duhet të theksuar, që në këtë rast kemi edhe një hapësir, një boshtëllëk, një lojë papërgjegjësie, nëse mund të quaj, edhe nga klasa politike shqiptare atjeshme. Për faktin se shqiptarët, sot thuaj se e shikojnë vetëm të papërfaqësuar, mrenda ati shteti, dhe kjo në rezulton edhe jo vetëm nga kjo grupi armatosur të lëvisa tje, që mund këtë humbur shpresën të këpërfajtësimi, por përfajtësimin ka humbur shpresën të një dhe qytetarët më të rëndonë, të dhe ato që ka patur ndo shta pritëshmëri më të përna. Përse e temë të? Për faktin se sot, dhe ju dhe gjithë opinion, pam që të lagja e trimëve në Kumanovë, shkoj dhe vizitoj dhe u mirë pritë, mos të temë si hero, për si shpotimtari atyre njerëzve, lideri të përsi Maqedonas e Zevë. Dhe në kjoftë se kjo këlloj kura, mungon të tek dy liderët e partive kryesore shqiptare. Këtë të pak të ndojsh të nabërën liderët e partive opositare, të cilët janë përpjekje si për të formimit e kështë të labë. Ok, pëse su bërë, duhet a dini? Përse nuk u bë, nuk e di, jo, përdoj se është ta, nuk keni informacion pëse su bërë? Nuk kam informacion, ma biti këj fakt se kam qenë tira, do kësha dashur të kështë ndodhë ndryshe, por ja që këtë akt të hape hodhi Zaevi. Dhe tani më ka filluar të duket edhe në syt e qytetarëve shqiptarë, fatkeqësisht do të thosha, si shpëtimtari tyre. Dhe ne se për mund të fajsohen qytetarëve shqiptarë, në kjo se dalin në protestat e thirura nga opozita maqedonase. Për fakt se neve gati kemi hungur për fajsimin, nuk i besohen, përfajsimet të dy subjekteve politike, ndoshta dhe grupi armatosër, por e keqja më e madhe është se nuk kemi ende lëvizje dhe artikulim të gjarë të grupit opozitar të shqiptarëve atje. Themi në studio, pas këti materiali, zoti Adili, ju e thatë pak minuta më parë, se shqiptarët kanë humbur përfajsimin e tyre. Pyetja, atëre, si shpjegohet që këta votojnë në mënyrë ciklike në elitën politike shqiptare që i përfajson ata? Në sa të dofë, sa në Kumanovë, sa në Shkupë, sa në... Vota që i kanë dhënë subjekteve politike qytetarë në Shqiptarë është një detyrim sa moral dhe atëdhetarë dhe politikë. Dhe do zoti për sëri ju japin votën këtyre dhe subjekteve tjera. Por,
kur neve kemi momente të tilla, kur realisht unë i quaj të dy partit, kryesorisht, shqiptare atje, që të dyja janë në qeveri, në pushtet qendrore. Njëra është në qeveri, tjetra është në presidencë. Dhe nuk kanë as edhe informacionin më të vogël me sa duket se çfarë ndodh. Kjo na ka ndodhur edhe para vitit 2001, kjo po na ndodh edhe sot. Jo rastësisht tash, domethënë që po me të njëjtat metoda. Qeveria aktuale ka qeverisë në Maqedoni. Kemi enciklopedinë, kemi shkupin 2014, kemi rastin Mostra, kemi Kumanovën e ditëve të sotshme. Pra mbi bazën e diskriminimit, duke viktimizuar shqiptarët, janë përpjekur jo vetëm që të japë një gjatësi vetes në pushtet, por që të identifikojnë shqiptarin si e keqja e atij shteti. Ndërkohë që realisht e keqja e atij shteti tani më u zbuluan në kuptim të heqjes së maskave nga përgjimet, doli që është kupole qeveritare e atij shteti. Shumë ndaj kjo i dhim sa kjo është qetësoj me sa duket, çfarë që klasën politike aktuale që vjen. Është shumë analistë në Tetov, Kumanove dhe në vende të tjera thonë se Ali Ahmeti është kthyer tashmë në një karikaturë të kryeministrit të Maqedonisë, është vërtet? Këtë as dua ta them, as do t'i besoj. Okay. Për faktin se është një personalitet i cili ka kontributet e tij, ka pamundshme si çdo lider tjetër politik shqiptar atje, por kur gjatë nuk ecin, nuk do të thotë se ne duhet të heshtim. Realisht në këto momente mendoj që dhe vetë zoti Ahmeti është në një lloj situate të sikletshme, nga e cila urdoj që të dilet sa më shpejt për faktin se neve nuk duhet të nëgëzoj dështimi i subjekteve tona politike, për faktin se kjo është pasojt gjithë qytetarëve. Duhet që nga fillimi të organizohemi po prapë, do me thëmë për të kërkuar të drejtët të cilat i kemi kërkuar për para 10 vitesh, pra po të shikosh brenda një cikli lëvizim ka të 20 vite. Dhe kjo pse ndodh për faktin, se nuk kemi platforma të përbashkëta, nuk kemi përgjegjësinë e duhur, nuk ka llogari, nuk kërkohet llogari nga votuesit shqiptar, qeveria civile është thuajse inekzistente dhe si rrjetore kësaj fillojnë politikanët tanë që të qeverisin për qepet e tyre, duke filluar pastaj me afera korruptive dhe të dëshime të cilat ku juve si akë duhet ta shfrytëzoni maksimalisht? Ne nuk kemi struktura atje, por si shoqëri civile, unë mendoj jo ta shfrytëzojmë, por të japim kontribut, të japim kontribut për të mbështetur forcat të cilat kanë një orientim pro-europian, pro asaj që quhet struktura euroatlantike. Shqiptarët janë të pozicionuar, të gjithë subjektet politike e kanë këtë prioritet antarësimin në BE dhe NATO. Fatmirësisht tani kemi dhe opozitën makedonase, urojë, domethënë që mos të ketë mashtrime mrenda këtyre premtimeve, por ajo e cila na çon nga halli me sa duket për të besuar është edhe një fakt tjetër që lideri i opozitës makedonase në një moment tha on kërkoj falje që partia ime ka ushtruar këtë lloj padrejtësisht dhe terrorin ndaj shqiptarëve për një arg kohor kur ajo ka qeverisë nga 8 apo 10 vite dhe duhet të futemi në një lloj etape të re bashkëpunimi dhe bashkëjetese me shqiptarët. Unë nuk i besoj, por mendoj që ato kanë kuptuar realitetin. Okay. Dhe kjo është më mira, në qoftë se liderët e Maqedonisë dhe qytetarët e Maqedonisë së Veriut kanë kuptuar realitetin se për të jetuar me dikë bash duhet të jesh vetëm i barabart. Okay. Atëherë do të kemi një zhvillim, prosperitet edhe antarësim drejt asaj familjes së madhe për cilën të gjithë ne jemi të interesuar për të bërë pjesë. Dhe kjo është ideja jo vetëm e lëvizjes cilën përfaqësoj unë, apo shoqërisë civile të tjeshme. Pra, të japim kontribut për të përpjek të realizohet një platformë të përbashkët nga e cila të dalim të gjithë qytetarë. Çfarë pritet ndodh në 14, 15, 17 maj? Uroj që mos kemi skenare të ngjashme. Shpresoj që faktori ndërkombëtar vërtet do të thënë të ndikoj pozitivisht marrë rolin që i takon. Për faktin se aktualisht i vetmi aktor i besueshëm atje ka ngel faktori ndërkombëtar ai Bashkimit Evropian ose vetë dhe NATO. Në veçanti BE NATO janë dy shtyllat, cilat do të thënë
në këto momente duhet të ndërhyjnë në këtë situatë, pa diskutim duhet të jetë edhe Tirana, më shumë duhet të japë prioritet si edhe situatës atëheshme, mendoj se sa një palestinjeve diku në për qytetet e Shqipërisë. Për faktin se në qoftë se kemi një hapje dhe për hapje të konfliktit atëheshëm, kjo do të dëmtojë të gjithë rajonin dhe perspektivën e të gjithë shteteve në tërsi. Bekim falenderoj fort që ishe me mua dhe mbi gjitha për këtë analizë. A ju vini nga Tetova? Unë në origina ime është nga Tetova, mirë që më pyete se shumë vende atje dhe mund të më qortonin tashmë pse nuk thon originën e vërtetë. Okay. Ndërkohë që aktiviteti më shumë është Tetova. Tetova ka qenë qetë në fundjavë? Gostivar, për faktin se kemi edhe një medium atje. Tetova ka qenë qetë në fundjavë? Si e përcolli gjërat? Në moda disa informacione kryepunë të më më shumë nga mjetet sociale, që ka patu disa fluturimet e rigopterve, ka patu disa situatat cilat kanë gjithë pak panik dhe shqetsim në qytetarët e Pologut, por vëroj e shpresoj që mos të kemi njarje nëse në gjithë kërëzjomi si rastit të Kumanovës, të cilat të lejtë jo vetëm i përshkimet në të hidur, por të kujtojnë vitet e të mërshme të ishë Jugoslavisë të Vukovarit dhe të përhem pasërshme të Palestines. Ne vetëm në Europë dhe orientimi në të jetë drejtë kursevit dhe orientimi. Bekim, falenderoj fort për prezenca dhe mbi gjitha për këtë analizë shtëruse që juve i bëtë ngjarjes së Kumanovës dhe post të saj që pritet të ndonë. Të shpresojmë për një sigurisht të mirë. Oke. Nje, ne kemi më pritur në fund, pa për t'ju falenderoj që ishit në shekërin time. Dhe për t'i kujtuar që ta kemi radhës, do t'jetë nesër, e edhere, ka të fshiqin.